Rafael de Alma. Lek Gold Dodai. Ashley. Kam pasur 10 vjet që e kam futur legalizimin në shtëpis, edhe në fund doli. Në përshëndetje si kryeministri shqiptarëve, jo vetëm për qytetin e Shkodrës, por tonë Shqipërinë, isha edhe për zotin moj, edhe në vele këtë tokën bojë. Isha edhe për zotin moj, ty i tonë shqiptarëve. 23 vjetë rështë, kënë forë, kënë përmëtu, kënë zja sabarë, takën e shpërhorë. Edhe në zotë kam e njësë në fëshatën, e zetër që shërët kemi thamë, për në libërë në verizimit forës. Godi, ato të ishë, edhe këtë të shkojnë për i pare. Për në fakt, u bërë është, një akur është, një fakt.